Kulla po llojnë nga ty. Le të fokusohemi themi sa gjëra që nuk thuhen në studiot e tjera televizionit, ose sepse nuk din dhe janë naiv, shohin vetëm bardhëzi, ose pasaj për arsye të tjera se kanë frikë të thonë, duhet të jenë politikisht korrekte etj etj. Në këtë studio Kulla ne jemi mësuar me ty, me Cakun po e po, dhe me ty që themi sa gjëra që nuk i dëgjojmë në përvende të tjera, për banaqe të tjera. Cila është e vërteta, Kulla? Le të zhvishemi nga gjua politikisht korrekte dhe të flasim troç, si njerëz të lirë. Këta njerëz ja kanë prerë biletën vetës kur votuan me 140 vota reformën drejtësisë. Këtë e tham. Po kjo nuk do të thotë që mbaron këtu loja. Jo, këtu ka filluar. Këtu ka filluar. Po tani ne na duhet vazhdimi. Tani vazhdimi këtu ka filluar. Merë për shembull çfarë po i bën Berishës. Berishës po i bën një të njëjtën gjë që bën Gruevskit. Një herë dy javë paraqitesh në gjykat. E i tagjish për te Gruevski? Po, që ta lodhi nga nervat. Gruevski për ata që se din, ish kryeministri i Maqedonisë. I Maqedonisë, po. Dhe pastaj në momentin që ata do arrestonin, jo u dënua para se të jepet dënimin përfundimtar me makinë, se ishte akoma në kërkim, i ra nëpërmjet Dibrës, nga Dibra doli në Malxhi, Malxhi qeveria e Hungarisë i çoi një avion shtetror, mori dhe i dha strehim. Ishte Orbani në pushtet. Në, edhe është Orbani në pushtet. Po, di, po, atë ishte Orbani. Po, ka ta kanë pas marrëdhënie hungarisë shumë të mira me VMR-n, me qeverinë e Maqedonisë dhe është hungarik, dhe ka marrë azil politik? Ka marrë azil politik dhe është pedagog në universitet, shkruan libra. Meqë më hapë muhabetin e Gruevskit, e ish kryeministit të Maqedonisë, Severiut, do të kujtojmë gjithashtu dhe pjesën tjetër medaljes, prokuroria e cila e dënoi Gruevskin, u kap pak më vonë me një valizhe me para apo jo? Dhe u dënua dhe ajo. Dhe u dënua dhe ajo. Po, një... është burg sot prokuroria apo ka dalë? Këtë nuk e di. Okej, dakord. Po mund ta marr si informacion. Dhe kush ja bëri prokurorës të gjithë, ishte Akmari Gruevski ndaj asaj? Jo, s'ishte Gruevski, ishte dikush tjetër, një biznesmen cili ishte shantazhuar edhe për të mbrojtur veten, kishte paguar lekët dhe pastaj bashkëpunoi. Dhe ti mendon që nuk ishte Gruevski mbrapa kësaj? Jo, jo, Gruevski doli jashtë loje. Gruevski sh... Po, sepse legjendat urbane politike në Maqedoninë e Veriut thonë që Gruevski ja ka bërë këtë gjë asaj prokurores. Jo. Është jagmarrje. Jo. Pra i ka vënë këtë biznesmenin. Jo. Që ti kapte provën. Gruevski kishte ikur dhe ishte jashtë loje. Po më dakord, më biznesmeni e ka bërë sepse biznesmeni ka qenë i shantazhuar për të paguar një shumë të madhe parash. Pikrisht po. Dhe pak të gjë si një mundësi për dalë, se ka aktor tjerë atje, nuk është se për shembull në Maqedoni drejtësia ka bërë dhe viktima nga grupi Zaevi, do më thënë, Mohamed Zekiri që ishte praktikisht numri 2 i qeverisjes nga Shqiptarë dhe në LSDM, partinë e Gruevskit, ishte sekretari përgjithshëm i qeverisë, sot është në arrest shtëpie. E të tjerë. Pra, drejtësia ka bërë viktima në Maqedoninë e Veriut? Maqedoninë e Veriut, drejtësia ka bërë shumë viktima. Po këtu në Shqipëri? Edhe këtu do bëj viktima, jemi akoma të nxemja. Fali lirë, sepse, dëgjoj, kur flasim, duhet të jemi të qartë. Viktima do më thënë që janë të pafajshëm që janë viktima. Tani janë viktima, i fashëm e i pafashëm nuk e vendosun, se këto i vendos gjykata. Po viktima zakonisht janë njerëz të cilët nuk kanë faj dhe janë viktima. Janë viktima të politikës që kanë vendosur të bëjnë vetë. Nëse të kujtohet kur puthej ambasadori e BE-s me ambasadorin amerikan të ato shkallët, ata ishin poshtë apo këshin votuar, atë ditë i kanë mbyllë çelësat. Thjesht problemi është ku do t'i hedhin çelësat në det, apo do t'i kesh me në zyrë. Ok, iku kjo. Tani vazhdojmë, futemi te kjo, te pjesa e elaborimit. Kjo ishte fillimi te ti. Dhe tani marrim konkretisht. Po, kjo që ndodhi Berisha është ajo që ndodhi pak a shumë Gruevskit, e thërisni duhet të paraqitet dy herë në muaj në gjykatë. Një herë në javë. Te etusi. Një herë dy javë, po, te etusi. Shkonte Gruevski. Shkonte çdo bën, hapën një dy çështje, edhe ai nuk është se kishte çështje të mëdha, një që kishte bler një makinë dhe po për këtë makinë blenduar. Po, edhe një çështje tjetër. Po ja gjetën provë, ja gjetën provën për makinën e blenduar. Po provat po su gjetën gjë në rrugës ora. Po jo, po ja gjetë Gruevskit, mo dakor, po ju gjetë Gruevskit. U dënua pra po të them tani? Aurelio. Po më u dënua, po u dënua me prova apo u dënua me hamëndsime? Kjo është pyetja ime, tani, mo, se ka dënime, dënime. Tani Gruevski Al Capone mo, e dini të gjithë që vriste e priste, po e dënua për evazion fiskal. Po, edhe sepse tu... provat amerikanët, ë? Po nuk i gjetën. Edhe Gruevski nuk ja po dot kuris. Edhe Gruevski ja dënua për shpërdorim detyre. Edhe një, pyetja ime është këtu vëlla. Ndryshe nga Al Capone, që e dënua për evazion fiskal se atje e kapën. Ha, të gjithë dini që Al Capone ishte vrasës, dakor? Ti e di shumë mirë. Po. E dënuan profesor fiskal për të thënë që shteti është korrekt pra. Pra pavarësisht se di shumë gjëra dhe hamundson që filani ka vjedhur, ka bërë korrupsion, kur nuk i ka provat, mund të kapim në një gjë tjetër. Prandaj pyetja ime është kjo që Gruevski ku e kapon? E kapon në dy çështje banale po. Kujtuar, në dy gabime. Nuk i mban mend. Unë di që është vetëm makina. Jo, janë dy dënime që ka Gruevski. Njëra është makina, po ti mendon se një kriminalist si Gruevski
i cili ishte shumë agresiv te biznesi, te ekonomia e tjerë, do merre me hallin se me çale kush u ble makina sa kushtoi makina. Normal që jo. Po makina nuk ka. Ështëur në trotuar po. Nuk u dëgjua Cako, dhe një Cako? Gruevski ishte dënuar pse kishte mbështyrë në trotuar. Paga shumë. Pra atë provi kapën. Po shtymë në trotuar. Paga shumë, paga shumë. Makinën shpërdorim detyrë okay, dhe i vepër tjetër. Okej, rikthehemi kontekstin e Shqipërisë. Berisha thua ti deri në momentin e Ersi Gruevski. Është po i bën njëtën gjë, domethënë po e lodhin nga nervat. Ai ka një javë që vetëm del në konferencë për shtyp. Po flet vetëm. Domethënë ai harron që po lodhet vet, po lodhe edhe të tjerët. Dhe me sa duket e ka vuajtur shumë faktin që natën që u komunikua kjo gjë te u bëri Partisë Demokratike 50 veta ishin gjithsesi. Po pra. Dhe kjo është arsye pse ai tani kërkon partinë, pra flet për politikisht, pra Berisha ka vendosur të përballet me drejtësin politikisht, po ndërkohë harron që më shumë se politikisht i duhen ca avokat fort që t'i bëjnë një dosje shumë të mirë sepse kjo çështje do shkojë në gjykat, nuk ka ç'bëj më Berisha. Kjo është një çështje e cila do shkojë në gjykat, shpresojmë mos i nxjerrin çështje tjera deri atëherë. Dhe në gjykata i është i detyruar të mbrojtë me letra. Me rastin për faktin që është nuk mund të mbetet mas arresti sepse është mbi 70 vjeç dhe ligji nuk e lejon. Jo, mas arresti mund të japin arrest shtëpie për shkakun, nuk do të thotë gjë. Arrest në burg dua të them pra, jo. Arrest në burg jo, po edhe vepra penale domethënë është akuzohet për korrupsion pasiv që nuk është ndaj vepër kushtetit se çfarë, edhe për shpërdorim detyre, po deri këtu mbulohet domethënë. Çështja është që ata po zbatojnë praktikisht atë që Berisha bashkë me kolegët e vet me 140 vota bën në parlament. Tani, unë kam vën Metën atje, sepse Meta në fakt dihet që Meta dhe disa nga partia e tij ka filluar një çështje në SPAK për punën e Çes Dia apo jo. Po ndërkohë është duke u dëgohetuar dhe kjo 1 milionshi i lobimit që është bën në Amerikë. Atëherë, nëse të kujtohet ditën që shkoi në gjykatën speciale, për të pyetur Meta, kur doli jashtë, i sqaroi vetë pra cilat ishin çështjet për cilat ishin pyetur, të dy këto çështje, ndërkohë që njëra është e gjykuar e tjerë, Çes Dia ka pas një dënuar e tjerë, në çështjen e dytë, e lobimit, në çështjen e lobimit aty është partia si strukturë dhe drejtuesit e partisë. Ishte Monika kryetare atëra. E ka flitet për tre kontrata. Po pra, Petrit Vasili, më duket, Monika. Flitet, jo gjithë ata që kanë vajtë aty që janë pyetur, unë nuk mund të jap saksisht se si kanë parë. Po janë ish drejtuesit e kohës. Po e LSI-s pra, ish. Edhe po. Aty flitet për 1 milion dollar të paguar nga një llogari në Kipro për në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për llogari lobimi, që në vetvete nuk është se ka ndonjë vepër penale. Por në momentin që ti nuk e deklaron ose si parti ose si individ, ti futesh në një vepër penale. Dhe nëse ata në Amerikë lobistët e kanë deklaruar, atëherë i lindet drejt autoritetit dhe thot origjinën e parave. Ku ke gjetë lekët? Kështu që kjo është një gjë shumë e komplikuar se gjërat e tjera, sepse natyrisht kemi të bëjmë me supozime duke thënë që deri në provë të kundërt janë pafajshëm dhe Berisha dhe Meta. Qartë, qartë. Apo dhe të tjerët që mund ashtu, supozimet për të vërtetuar me letra se nga kanë dalë këto para, për çfarë janë dashur, cili është vendimi politik që është marrë, si janë paguar, ku janë faturat, nëpërmjet cila banke, a janë paguar taksat, si kemi lidhur këto para. Pra, do të fabrikojë ligjin antimafia këtu. Nuk e di sepse nuk e njoh dosjen, por domethënë di se si funksionon, se Shtetet e Bashkuara të Amerikës këto para për lobim deklarohen gjitha në Departamentin e Drejtësisë. Dhe aty deklarohen edhe cilët janë personat e kontaktit e tij. Po thon dhe shkuat edhe në portale kjo gjithë javë që Meta nuk është Shqipëri, pra Bashkë Monika ka nikur. Jo, më këtu është Tiranë. Është e sigurt? Po Shqipëri. Po pse nuk del pra, sepse kanë gjithë javën. Atë se di duhet të pyesësh. Po se Meta është ata tipa që del pa kur e akuzojnë për një gjë që s'është vërtet ai del se jam. E po ka vendosur të ndryshojë strategji me sa duket të heshti dhe për ta lërë gjithë dallgën te Berisha është strategji e mençur. Për momentin është doktori që ka dalë dhe ai mendoi ta lë problemin që nuk harron spaku. Po mirë, më do përballet, shikoj, ata e dinë gjithë që kjo është një çështje e hapur, e ka thënë dhe kryeprokurori. Ti e sigurt që është Shqipëri pa Allafe Koto, ja legjenda urbane. Unë kam një burim shumë të sigurt që sot mbazitem ka thënë që është në Tiranë, domethënë. Po ka qenë nuk ka qenë këto ditë. Nuk e di këtë gjë, po ka thënë që është në Tiranë dhe personi që ma ka thënë është njëri që nuk flet kot. Dhe tani pas të kalojë te Cako. Në Shqipëri. Pas të kalojë te Cako. Më thuaj të lutem, si mund të përgjigjesh kësaj pyetje, drejtësi e pavarur apo drejtësi me regji? Drejtësi. Ilir, kjo është një përgjigje që të mos përgjigjesh. Po të pavarur s'ka asgjë në këtë vend. Ne ke thënë ti. Në këtë botë. Po, në këtë botë.
Edhe litari që shërbën për të varur, duhet varet dikur. Duhet varet dikur. Pra është me regjirir. Po, regjirin e kanë vendosur kërë bërë me 120 votar. Atere, gjithë debatin e për gjithë studio televizive në për kafenesot dhe nga njërës të thjeshtë të shkretismen e fanë asë me media, asë politik, janë punë e tyre, ju është kthyer në një serial, në një telenovel, duan ta dinë, shohin Big Brother, duan të shohin dhe... Por të gjithë thonë, sa thonë është Rama, mbrapa kësa kse pune, pra regjizori kryesor, sa thonë është janë Amerikana, pra janë gringot, janë shperandoria. Ti i lirë, si ta mërë mëndja? Unë mendoj... Janë, njëri tjetëja, apo janë të gjithë bashkë? Unë mendoj që ditën që këta e krijuan këtë sistem të ri të posaçëm të drejtësisë, kanë krijuar dy fenomene. Fenomeni i parë është virusi i drejtësisë, e kemi parë, marë si shumë gjithmonë Italinë, që prokurorët bëhen goxha autonom në vendimet e veta, dhe i hynë çështjeve deri në fund, dhe gati-gati kthehen në një fenomen publik politik që ka mbështetjen e popullit dhe të njerëzve. Dhe në anën e tjetër, ka dhe një solidaritet mes tyre, pra mes tyre njerëzve të këti sistemi drejtësisë, që imbrojnë shpatullat dhe kurrizin njëri tjetër deri në ekstrem, duke u kthyer gati pak a shumë në një sistem si ai i kameratizmit italian në fillim të viteve të shekullit shkuar, pra viteve 20-30-40. Kështu që nuk mund të them që është me regji, po nuk mund të them që janë të pa organizuar. Sigurisht janë organizuar mirë dhe janë shumë të motivuar. Dhe nuk ka birë nëna që mund të bëj ball kësaj rrjeti që është. Nëse të kujtohet kur është u largua Zoti Meta nga presidenca dhe vajti krijoi partinë e re. Ah, partinë e Liris, po? Unë të kam thënë një shprehje me dy fraza. Kam thënë duhet të ketë kujdes nga të përndriturit dhe nga të trishtuarit. Ai e di se për çfarë po flas. Po vetëm ai e di se pse unë për shkakun se kuptoj fare as çfarë. E kupton Cako. Po atëre Cako do më leporon se Iliri nuk thot më shumë se kaj vëlla. Se Iliri është pikërisht për se të di shumë gjëra, por nuk i thot të gjitha. Ti e kupton këtë zhurmë thon Iliri me këtë? Jo, le të flas vetë Iliri. Nuk e thot, pra nuk e thot. Për ditën e trishtuarit. Kur u bë revolucioni burgjez francez. Cako tani është momenti jot vëlla. Po, që është një rast ekstrem. Po me natyrë të ngjashme me këtë që po ndodh sot në Shqipëri dhe që ka ndodhur në Maqedoni, që foli Iliri. Ai donë veriut, please. Po në Maqedoni të veriut. Raci pra si për të punë. Ju lutem, jepini pak rëndësi emrit. E di që është saktë. Po, më vjen keq. Nuk më ngjan. Unë jam protokollar. E di që protokoll. Po pra. Edhe një nga njerëzit që dinte se çfarë do ndodhte ishte Robespierre. Dhe Robespierre dhe kishin treguar, ishte kriminali më i madh të gjitha kohërave në atë moment, po. Ishte Jakobini, domethënë Rama i sot. Dhe lutem mos sa burrshë epitetesh. Po mirë, më e them unë. Jo, po dëgjoj, po. Dakor. Edhe se nuk është se kulla po mbron Ramën këtu, po ndonë kulla Ramën ishte dakord, po kulla s'po flet. Shikosh. I bie ta mbroj unë. Dakor. A pra. Po si filo francezje. Robespierre. Jo, s'kam robë, unë jam Jacques, unë jam kshu, unë jam Ka një novel të bukur. Jam krau tjetër unë. Kur Robespierre. Je konservator. Jo, më jo. Ishin Jacobinët dhe Girondinët, unë jam Girondin. Ti je Girondin. Jam me paqen, nuk jam me lufte. Robespierre shikonte gjithë natën në ëndër kur të vendoste giotinën në mes të sheshit. Vetëm atë ndëronte ishte. Dhe mendonte që do futnin vetëm klasën e vjetër aristokratike që kishte marrë pjesë në revolucionin amerikan kundër britanikëve dhe britanikët i ngritën këtë kurs dinastisë si akmare. Se dinin përfundë vetë. I hoqën nga dora Amerikë. Dhe mendonte tashi që do t'i zhduk këta që më kanë shkelur mua me këmë, më kanë diskriminuar, sepse ishte një i dështuar. Kupton, dhe yrin këto vllazërit. Dhe në atë ditë ndëron të kur do vendoste atë giotinë. Dhe erdi një moment, sa u mbyt me gjak, edhe doli një ditë në orën 12, bajti një fjalim atje në parlament, dhe tha, ju nuk e dini kush e organizon dhe orkestron këta, tha, nuk jemi ne, tha, ka të tjerë mrapa që janë të padukshëm, që ju nuk i dini, tha. Në orën 5, Robespierre i prën kokën. Në orën 5 mbas ditës, pasi bajti këtë fjalimin, ashtu. Tashi, edhe këtu, çfarë ndodh më? Kryeministri dilte dhe theshte s'keni parë gjë akoma. Vazhdimisht. Rama s'e ka fshirë lojë. Rama ka thënë ore ç'është ç'është kjo drejtësi që bën vetëm majtas. S'keni parë gjë akoma. Këto djathtas, ai ka thënë troç. Ashtu. Ai ka dalë gjithmonë dhe e ka luajtur në krah të vllazërisë të Sorosit, të cilët duan që këtë vend ta kontrollojnë, të kontrollojnë territorin. Tashi çka ka ndodhur? Një grup gangsterësh të lagjes duan të ruajnë territorin.
për të përdorur raketërimet ndaj bizneseve, për të përdorur përfitimet e tyre. Vjen një grup i madh tash që kërkon t'i eliminojë dhe t'u marrë dhe biznesin. Më kupton? Normal. Tash rregullat e lojës i ka vënë grupi i madh, sistemin, si do luhet ringun, kupton? Këta tash e pranuan rregullat e lojës që vun ata dhe mendonin që me rregullat e atyre do t'i mundin ata. Pra, aprovuan dhe firmosën giotin. Këtë që tha kulla me fjalë tjera. Un po ta them çik në mënyrë alegorike. Firmosën giotinën. Kjo është giotin tamam, nuk është alegorike, jo. Ata kanë punuar gringot ose sionistët, ju them, kanë punuar me, dhe punojnë gjithmonë me parimin për çadë sundo. Tash si do shikohet Sali Berisha kur gringot mos kanë më fuqi në këtë vend? Se pushteti është i përkohshëm kur të bjerë paks amerikana që sundon botën dhe në Shqipëri, siç rap paks Rusia që komandonte këtu, paks Kina, kupton? Sali Berisha do shikohet si Skënderbeu. Këtë e bërë me Neritan Sekë dhe aji ashtu tha. Nuk e di, se dëgjova. Uzuam miti tani tha, po pas 60-70 vjetësh tha, Berisha do jetë mit tha. Po, do jetë mit. Për kontributin që ka bërë që atyre 30 vjetëve. Mit, jo vetëm për kontributin. Dhe me thënë ju e sakrifikut Berisha, e dënu dhe Çutnburg e sakatu, dhe me thënë. Edhe që ofë përkaj saka bërë. Ti sa pra që të gjëronë të përbalë, po, është akt madhështor, kjo ti kundërvijesh komitetit të 300 dhe se ka bërë asnjëri më antral në botë, më kupton? E ke fjalën për Berishën? Po, që u ngrit edhe në një mënyrë akt i jashtëzakonshëm, ka treguar fuqinë e malësorit. Kta ja bën filmin që në 2008-ën, i bën filmin Tekën në vitin 2009. Tekën 1, Tekën 2, Tekën me Nail me Nelson. Po, po. Ashtu çfarë ishte ai Markoja, plaku i Tropojës, ish Berisha. Çfarë ishte ai Lajm Nelson, ai ish oficeri CIA-s? Soros. Ai në pension. Edhe po e mban mend fundin si përfundoi filmi. Ky i vrave djemt, ata djemt e Markos i vran këtë gruan, i përdunuan dhe çupën e ashitën, domethënë ande në ato vendet arabe, në ata emirët e Dubajit, çfarë ishin ata që ja morën, ja përdunuan. Dhe në fund mbeten të dy tek për tek. Edhe fillojnë që llojnë njëri tjetrin ata mamin e Stambollit, dy pleqt. Dhe ti Sorosit i mbaruan fishekët. Mirpo Berisha nuk e numëroi, kurse Sorosi po e numëron të fishekët Berishës. Pam, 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 Arxhovi 7, aju i doli kë. Me pistoletën në dorë. Po Berisha nuk e dinte që edhe kës kishte fishek. Po Sorosi kishte një kobure tjetër të po gjaketës. Rezervë. Berisha nuk e dinte Markoja, plaku i Tropojës. Edhe kë i doli dhe i tha, dëgjo, tha, po të vrava, tha, do të ti... Kush ky Berisha? Jo, Soros i thot Markos Berisha. Le, mos nuk të trojë Markos, da një formë e jemë ratë mamba. Berisha, i thot, nuk do të të vrasë, thot, do të të letë gjallë të vuash për umbje në djemëve të tu, thot, se po të diqe, thot, ky është shpëtim për ty, thot. E thot, po ta le, po ta fal jetën, dhe i le pistoletën pa fishekat të ti. Edhe i ikën, kthehet me kuris. Berisha, në 2013-ës që i tha këtij që do dal nga politika dhe zdoli, merr pistoletën si pabes edhe e qëllon nga mbrapa. Ajo s'kishte fishek. Ky i kthehet pas 2013-ës me spakun e thot gjithmonë i pabes ke qenë, thot, dhe bam e vret. Kupton? Kjo është pra, ja kam bërë filmin siç ja bën Aldo Moros një vit përpara. I treguan vetë datën kur do ta rrëmbenin, si do ta vrisnin. Është e vështirë valla. Po mëna si çerfen ti, duke su Berisha është naiv. Ha? Berisha nuk e, pa, se thua është ka jetu në Berisha në ka vënë klubi Bilderbergerit në pushtet bla. Ata e kanë sponsorizuar. Këto i tregon... Si atere, historia jote ishte brillante, ka treguar si prallë dhe unë jam shumë i gëzuar se tani kanë zgjuar dhe fëmijët. Historia do të kuptojnë, aq atë thjesht tregoja. Kjo është historia të ndër cakoj që unë vdes. Po jam unë çani. Pare të papo e bën këtë. Pare të papo e bën. Po dhe ti pret parë po mlesh që ti them tamam. Unë kam lënë gjithmonë dhe kulla po dëgjoj me shumë kënaqësi. Tani dëgjoj Arianin. Berisha, ti vërtet mendon që ka qenë kaq naiv sa të mos e kuptonte këtë hile? Berisha nuk është naiv, po Berisha ka menduar që do ishte një sakrificë e madhe gjithë ky përkushtim energjisë atyre dhe kanë thënë që e më le të ky plakësh derisa ti le të beçatdoj, kupton? Ne ata nuk e fal. Kupton? Harxhuan energji, punuan me të gjithë ambasadorët, i kërcënuan, i shtrënguan nëpërmjet lojtarit të vllazërisë, se shiko, Berisha ka qenë i lidhur me administratorët që caktonte vllazëria, me Bushin, me kaktan administrator. Krijuan dhe alibin që i futën një 10-12 veta në burg. Ka u e majtë, rëzuan ushtarët për dhënë idejnë që spaku është i panshëm, për dhënë idejnë që ne jemi mbretin, për dhënë. Që sot askush nuk derdo të thotë që ja spaku është i një anshëm. Jo, kam futë 7 ndejë. Por aman, një gjithë e vërtet.
Që ata që janë futur aty. Është politike vëlla. Priçi, ata që janë futur aty nuk vlen asgjë, sepse aty është vetëm Berisha. Berisha është lider historik i kombit tonik për lojën në këtë moment. Me të mira dhe me të këqija. Pra loja në këtë moment është 1-0 kundër, pra 1-0 kundër doktorit apo jo. Pavarësisht atë janë futur 12. Gjithmonë ashtu do jetë. Kush lufton me ata? Shkatrohet me nderesin në Turqi. Po doktori pse e bën këtë? Merr kënaqësi pra ça merr nga kjo? Doktori ka etje të paparësh ajo që ka thënë ajo që malësori po jepi në kal nuk zbret më nga kali. Kupton? Vetëm po e vrave. E ka thënë i madhi ai hoti si e kishte ai. Na mik hoti. Pra ti thua etja e madhe për pushtet. Që te kalon dhe vetë Berisha. E kalon dhe logjikën e tij që e ka të pamundur të luftojë me ata. Kupton? Edhe pse është burri i zgjuar, edhe pse e njeh mirë politikën i di rregullat. Edhe pse e njeh mirë ata kush janë. Dhe prap thua ti, se thuash pasioni ose nuk e di se cila është fjala, është aq e madhe. Intuita pas pushtetit ja mund të arsyen. Ja mund të arsyen. Ti nuk madhe kulla u përgjigj, e dha mendimin e vet. Drejtësi te pjesa e parë ma shpjegove Perl. Te pjesa e dytë drejtësi e pavarur apo drejtësi me regji. Dhe nëse është me një regji apo me disa regji. Pra, spaku sot. Spaku sot ka afinitet, ka, se thuash afiliacion, pra ka, se thuash në një mënyrë bashkëpunon, jo vetëm me një regjizor, pa ka disa regjizor në disa prokuror, apo është një dorë që e mbulon të gjithën. Si e mendon ti se ky është debati sot të shoqërisë, që po bëhet? Për njerëzit të rëndësishëm. Apo është e pavarur, se mund të jetë i pavarur, gjë që për njerëzit beson, po. Shiko. E besojnë patjetër, po. Për disa njerëz të rëndësishëm, ata që janë asët e politikës, siç është Berisha me Metën sot që akuzohen, ata janë asë, të tjerët nuk janë asë, këta janë Gurshau, këta janë mbreti dhe mbretëresha mund t'i quajmë. Po patjetër më vore, po 2-3 njerëz ka gjithmonë në një vend. Këta goditen me regji. Të tjerët ka hapësirë spaku të punoj për veten e vet. A është i lirë spaku? Është i lirë të punoj, kupton, në ata të tjerë. Punoni dhe veti thot një çik i thot këtu do keni dhe autonomi. Keni autonomi për sa. Tu thot për këta do bëni kështu thot. Këta që janë në spak nuk mund t'i quaj kështu, domethënë në rastet. Po them spak kemi fjalën për spaku dhe prokurorët dhe gjykata, apo jo? Të gjithë ata e tusit ata çfarë. Ata janë sa mjera që kanë hyrë atje për të marrë një rrogë dhe nuk llogarisin fare çfarë dëmi mund t'i bëjnë vendit. Kupton? Pa dashur të kundërshto gjithsesi, un them që duhet të kemi respekt për ata njerëz, se ata njerëz janë, bëjnë punën e tyre. Në rastin e Berishës dhe Metës po them. Po pse Mjeran? Mjeran janë. Kupton, edhe ajo gjyqtarja që ka dhënë, kupton, ata do kujtojnë një histori si Hamzaj, kupton? Si Hamzaj Kastrioti, kështu do kujtojnë. Ata do kujtojnë fare mu. Ha? Ata do kujtojnë fare sepse ata nuk kurse e bëjnë këtë. Po jo, më do kujtohet në ata që do studiojnë historinë. Ne... Ti bëjnë, ti mendon që bën me kokën e tyre apo kanë regji? Për kë? Këta pra e bën me kokën e tyre këtë gjë apo? Me regji, do të thotë me regji. Po ata s'u ti bindën regjisë vëlla. Po tash mbas bllokut që kanë hyrë këta politikanët në lagja e dytë të bllokut që janë njerëzit më të mirë janë këta të sistemit drejtësisë të spakut. Këta janë njerëzit më të mirë sot në Shqipëri. Plaset pyetje fundit në ekran radio.